Metodi Medvedev. Metodi Medvedev fiton Oracle the Albania Open. Metodi Medvedev. Metodi Medvedev është fituesi i Albanian Open 2014. Në një ceremoni të zhvilluar në qytetin bregdetar të Vlorës janë shpallur edhe fituesit për këtë event. Çmimi i parë Oracle i dha Bullgarit Medvedev nga presidenti i radio-televizionit Ora News, zoti Yllin Droqi. Në fjalën e tij, presidenti i radio-televizionit Ora News dhe Channel One, Yllin Droqi, teksa vlerësoi impaktin pozitiv të fluturimeve në Vlorë, por edhe në të gjithë Shqipërinë. Shprehu gatishmërinë e tij për mbështetjen e evente të tilla sportive, pasi ngjarjet e tilla janë të mirë të imazhit të Shqipërisë. Sigurisht që është një moment shumë i rëndësishëm ky, është çmimi dhe trofeu më i madh i Albanian Open dhe ne jemi krenar që mban titullin Ora Cup. Apo jo, zoti Ndroqi? Mirëmbrëma të gjithëve. Radio Televizioni Ora News do t'ju mbështesi gjithmonë në evente të tilla, sidomos në sportive, por rëndësi ka se çdo aktivitet që lançohet dhe ipet në një ekran është për të mirë të imazhit Shqipërisë, dhe Shqipëria ka nevojë të ndryshojë imazhin e tij në turizëm, në sport, në kulturë dhe në art. Garantoj gjithmonë mbështetje në çdo lloj aktiviteti për të mirë Shqipërisë dhe për të mirë imazhit asaj, që është shumë rëndësishëm për gjithë opinionin publik, për gjithë Europën dhe botën. Faleminderit. Të pranishëm në këtë ceremoni ishin ministra e zhvillimit urban dhe turizmit Eglantina Gjermeni dhe ministri i mirëqenies sociale dhe rinisë Erjon Veliej. Të dy ministrat përshëndetin këtë nismë për të 14-in vit radhazi, e cila sipas tyre i shërben vendit dhe shqiptarëve.